Unë martesat se e kom prej komunës Malishevës grun, as që e kum po, baba ka porosit një sebep, ai e ka gjetë, kemi qitë një fjalë nusje, në 1974 një martu, Dej ka ardhë në oborr nuk e kum po. E kur e kanë zdryp në oborr e kum po. Po, kom respekt edhe për grue. A me mësit baca? Me mësit. Po, kom respekt edhe për grue, se është një grue që ja ka ditë renit edhe punës, po edhe fjallës, e qëto sene Qëtu janë marrëveshje si të ko mirë. Babës tem kur i ka thonë që ta kom gjetë për djalë, baba jem o çu para sabahit, ka shku në atë fshat, se hala thirret Novosellë, po tash pi thojnë fshati i ri, më kupton? Po, o shku ka vetë dy tre vene në atë fshat, edhe për mik, edhe për çikë, edhe për krejt ka vetë, edhe o kthy tani ka thonë mësitit vazhdo. Po vetë po martohen, vetë po shkatërrohen e motër. Pse? Pse qashtu? Mirë është, për do sene është pak ma mirë. Se po shifen, po njoftohen shembull, pinë kafe, krejt në rregull. Po Tash më vje keq, unë që tash ju thash, hajde bujrën, hini mrena. Mrena një 10 minutë që gjysë ore më thotë qua, kjo nuk është në rregull, nuk është në rregull. E këta të rit, pak ju në habit veç edhe të rejat, nuk u foj veç të djemt, po edhe të vojzat është foj. Pasha Zotin, po nuk pa thom për krejt në përgjithësi, po shumica edhe pi vojzave, edhe pi djemve, jo në rregull. Jo në rregull motër. Pse? Martesa nuk bëhet për ditë. Martesa duhet mu bo një herë, mu kujtu, me vetë, unë thash, Djali i jem, nipi jem, nuk e njeh qit rrethinë sa e njoh une. E njeh qatë vojzë shembull, njoftohet, veç kur të vjen shembull, babloka, baba, e kum gjetë, jom njoftu, kështu, kone, mas 2 mujve, 3 mujve, hala pa u martu, u prish shumë. Pa, nuk po kallzojnë oj ti motër. Nuk po kallzojnë, duhet me kallzue babës ose babgjyshit, se unë jam babgjysh në këtë shpi, duhet mi kallzue, e kum njoftu filon çike, filon fshati, filon qyteti, pa marrë parasysh. Me tregu, atëhere, është obligim i prindit me shku me vetë pak një kojshi tina, një mika, një sebepa, jo, po jo, Nuk tregojnë hiç, tani kur të bëhet të të bo. Ja, nuk në rregull. Se bëhet edhe vojza me behune, nashta vojza nuk unë fajtuar, djali unë fajtuar, po e bën edhe vojzën me behune. E, nuk ka nevojë për motër, nuk ka nevojë. Se forca na ka qitë edhe pi shpia, forca na ka djegë krejt, na ka masakru, na ka bon çmos, forca. A mos pa forcë, pa do sene.